Kjo është krahina e mokrës, një plaje thellë shkëmbore e cila zgjatet që nga shpina e Pogradecit. Legjendat e vjetra e përshkruajnë si një vend dragonjsh. Të moshuarit ende e mbajnë mend një rëfenj që ua tregojnë gjyshet e tyre. Besoje dikur se njerëzit e mirë të kësaj ane i mbronte një zan mali. Kjo zan ishte një grua shumë e bukur dhe e fort. Ajo kishte lindur një djalë me trup shumë të madh e të fort. Djali ishte një dragua. Zana e binte djalin në gjumë në një djep prej guri, ndërsa vetë qëndronte në mal për të ardhur në ndihmë njerëzve të pafuqishëm. Kur fëmia zgjohej dhe kishte nevojë për ndihmën e nënës, ai tunte zinxhirët me të cilët e ëma e kishte lidhur në djep. Gjithashtu, kur dragoi donte të flinte, e ëma e tunte djepin me anë të zinxhirëve dhe djali flinte. Pikërisht në këtë vend dragonjsh e hasin për herë të parë shkumbinin, i cili buron vetëm pak qindra metra më lartë, ndë shkëmbejnë të paritshëm. Atje mblidhen ujrat e disa përrenjve malor. Zona ku jemi quhet proptisht i sipërm. Shenja e parë ndërhyrjes së njerëzve mbi lum është një pikë tashmë e heshtur e shfrytëzimit të zhavorit. Vetëm pak metra më tej, bashkë me urat e para të vjetre të reja mbi shkumbin, hasim edhe fenomenin teje të përhapur të hidrocentraleve ndër brigjet malore të lumit. Pak kilometra më tej përgjatë rrjedhjes së lumit, hasim në shembullin më domethënës se si janë bërë dikur e se si ndërtohen në kohën ton urat mbi lumenj malor. Një ure thyrë në mes është një pamje që të bënd të mendohesh gjatë. Proptisht është një fshat i gjatë. Një studiues i pogradecar, Gjergj Gusho, kohë më parë, i pati bërë përshtypje kodra e gradishtës në selcën e poshme, fare përballë Proptishtit. E parë nga ana e rrugës automobilistike të fshatit Proptisht, kodra ngjet me një luan të shtrirë të përgjumur, që e ka futur kokën me këmbët të përparme. Kreshta e tij ka mbetur e ngritur lart, pikërisht në majën më të lartë të kodrës. Udhëtojmë për disa minuta të mira derisa arrijmë në vërri. Ky na duket i mbarë për së largu, i kredhur në një qetësi olimpike në anë të shkumbinit. Thank you.
pikërisht në këtë kodër luanësh, ndalem një copë herë në katër varret antike të gëdhëndura në shkëmb. Një fshatari këtu rarve vazhdon me këmgullje jo vetëm të ruaj varet e vjetër, por edhe të shoqëroj njerëzit që ngjiten këtej. Sot, varet e lasht nuk janë më zyrtarisht monumente kulture, dhe askush nuk di ta thot pse. Këto i ka zbuluar vetë profesor Neri Tanseka. Janë zbuluar në vitin 1970. Këto janë varet të periudhës ilire. Këto i takojnë në shekullit të tretë para Krishtit. Vetë profesori ka shkruar edhe libër këto për rëndësinë e këtyre varreve, si punojnë, si kanë filluar, që në 92-shin, si populli thjesht nuk ja dinje shumë rëndësinë vlera këtyre varreve, ashtu, po vite me radhë që kam këtu edhe shikoj fluksin e tujve që vinë. Ata çuditen me madhështinë e vlerave që ka ky vend, pavarësisht se këtu është lënë si diçka e harruar. Nuk jam punojnë së në tjestë nga pasioni, nga dëshire që kam për këtë vend këtu. Gjithë jetën, po thëmë kështë shpirtërisë, leta dëgjoj edhe leta pesoj kusë të dojë, po unë gjithë jetën s'ka migur asë gjikundi vetëm këtu në këtë vend. Pas proptishtit, lugina nis të zbutet. Shkrepat e thepisur, duke ndisi të largët dhe fusha pak nga pak, nis të hekuros shkumbini në fush. Prejnët që vin nga lartësit e qafthanës, e bëjnë lumin më të sigurt e më të vendosur për gjatë rrjedhës e ti. Në Golik, mbahet ende në këmbë një ure shekullit të 18, dëshmi e kohrave kur trojet shqiptare komandoheshin nga pashallëqit e famshme të Shkodrës dhe Janinës. Dikur këtej kalon të çdo gjë, dasmor, mallra, pushtues, qlirimtar, klerik, vrasës e gjukatës, hajdut e njerës të rendit, krengritës, ushtri dhe predikues. Ura e vjetër ka mbetur vetëm si objekt kurioziteti apo rikthimi në histori. Sot vetëm një çoban me dele kalon mbi harqet e saj të gurta. Në këto anë mbretëron një qetësi e thellë, gati-gati e pazakontë. Her pas here dëgjohet gurgullima e lumit. Por se afër një shekull më parë, në këto anë janë zhvilluar disa prej betejave më të përgjakshme dhe njëkohësisht më pak të njohura të historisë së kësaj lugine. Në tetorin e 1917, në kulmin e luftës së parë botërore, francezët e armatës e lindjes ndërmorën një ofensiv në shkallë të gjerë që nga liqeni i Pogradecit. Qëllimi ishte një i vetëm,
të shkullnin nga pozicionet në luginën e shkumbinit para rojat austro-hungareze. Përgjakja duket se ka qenë e rëndë. Në betejë kanë mbetur të vrarë shumë spahi marokan që luftonin për flamurin e Francës. Shkruhet në historikun e regjimentit të parë të spahive marokan. Më 20 tetor, sulmi ishte akoma më i furishëm. Ndërkohë sulmon dhe skuadroni i pest, i komanduar nga kapiteni Roland. Spahit marokan, të komanduar nga kapitenët Bonafons, Bodenon de la Lamaz dhe Roland, arrin të çajnë shtigjet, të presin telat me gjëmbë, të luftojnë me granata dhe pastaj trup me trup kundër austriakëve. Ndërkohë që ushtojnë trompetat e Paul Pekolit e Ahmed Ben Hamadi. Më së fundi, pozicioni austriak u pushtua. Në këtë betejë u zonë robër 70 austriak. Nga francezët janë 7 të vrarë dhe 31 të plagosur. Mes tyre kapiteni Roland, brigadier Jean André, marokenët Omon Ben Abes, Mohamed Ben El Barek, El Bui Ben Ahmed. Për pak minuta, këmbët na qëndrojnë mbi urdhën e vjetër të golikut. Duke u munduar të imagjinojmë marokenët e ngratë që lan eshtrat në mokrën për ta fare të panjohur, duke thirrur në të njëjtin kohë: Vive la France dhe Allahu Ekber. Mbi golik, shkumbini merr një kthes të beft drejt perëndimit. Tashmë lugina ti është një fushë gjatë, e gjelbër dhe shtrati nis të zgjerohet. Kalojmë në anë të fshatrave Manastec dhe Karkavec. Në këto anë, një xhade e re që po zgjatohet drejt qafës së ploçës, ja ka shtuar shpresat njerëzve për një komunikim të shpejtë. Pikërisht ku nis rruga e re, na shfaqet fshati i madh i Qukësit. Është e enjte, ditë pazari. Një rast i mirë për të njohur njerëzit e shkumbinit. Qëlloj një kohë kur në këto anë u bën bashke kurudha, minjerat dhe industria. Parrenjasi dhe minjera e afërt e Pishkashit për dekada me radhë shërbyen si rezervuar gjigant hekur nikeli, me të cilin Enver Hoxha do të realizonte një ëndër të kotë, prodhimin e çelikut në vend, kështu besonte të sfidonte amerikanët dhe sovjetikët. Çeliku hynë, e prisnim prekosh dhe dinim se do të vinte, sepse këtë ne kishte thënë partia. Sot prenjasi, i rrethuar me rënoja arkeologjike,
Indian, një qytet i të çuditshëm, që është vazhdimisht në pritje të diçkaje, që askush nuk e di mirë se ç'është. Në juglindje të qytetit, shtrihet fusha e gjerë dhe e begat e domosdovës. Deri para pak dekadash, besohej se pikërisht këtu Skënderbeu kishte arritur suksesin e parë të madh kundër Osmanëve më njëherë pas kuvendit të Lezhës. Mirpo, për hidhërim të vendasve, Torvjolli, vendi i betejës historike, u ubifikua në afërsi të Bulqizës. Me njëherë pas qyksit, lartësohet një monument tashmë i kotrës së kaluarës. Kjo ur ka marrë emrin e degës së Shkumbinit që kalon poshtë saj, ura e Bushtricës. Ajo u ndërtua në fund të viteve 70, me punën e papaguar të mira të rinjve vullnetar. Ura, që u cilësua si një nga kryeveprat e inxhinierisë hekurudhore, shërbeu deri vonë për linjën që përfundonte në gurin e kuq të Pogradecit. Thell vetes, ata rënjosën njëjën fisnike të punës, verifikuan forcën fizike, manifestuan bukurin dhe madhështin e botës e tyre shpirtrore. Ka disa vjet që hekurudha nuk është më funksionale. Ura është thuajse e heshtur, dhe zhurmat e vetme që arrin deri këtu janë gurkullimet e ujit dhe rropamat e makinave të shumta. Në këmbë të urës së madhe, Ismet Aliu vazhdon të ushtrojë një profesion të lashtë. Ai është mulligjiu i një mokre të vjetër me ujë. Këtu bluhet ende mistri i zonës përreth. Është një skenë që lumi vazhdon ta shoh për shekuj e shekuj me radhë, thuajse pa asnjë ndryshim. Për disa 10 kilometra të mira, Shkumbini gjarpëron, i shoqëruar nga rruga nacionale. Si përfaqen e ti të vezulluar, e shojmë të fshihet e të rishfaqet pas gjelbërimit të dëndur. Kalojmë me radhë, gjyrën, të fshehur pas grukave të thella malore. Hotolishtin, një fshat i madh,
që i tregon rrugës vetëm periferinë e jugore. Dardhën, që i gëzohet urës dhe rrugës së re, me një gjallëri prej fëmijë të gëzuar. Më në fund, pas një udhëtimit të gjatë, shkombini i vërtet i afrohet një qyteti. Ky është Librashti. Lumi i kalon qytetit krejt në anë, duke bërë një kthes të gjerë. Duket sikur ai do ta mbrojë qytetin. Një tjetër deg e rëndësishme i bashkohet shkumbinit. Ky është proi Rapunit, që buron nga malësit në veri të Librashtit. Shtrati i tij, i gjatë 23 kilometra, përfundon në një zhurisht të gjerë. Si gjithnjë, hasim në bashkullëtar tashmë të përhershëm të mi vjeçarit të tret, hidrocentralet. Në Librashtë mbrëm në të ngrysur. Ende në johon në krye, mërmërime e pasosur e shkumbinit, i cilis është veç se pak metre larkë nesh. Hasim në një monument tronditës, i kushtohet dy poetve të rinjë mësues, të pushkatuar në mënyrë absurde me 1977. Wilson Bloshmi dhe Gens Leka. Ky është një qytet relativisht i ri. Ai u krijua si nën prefektur me 1929. Pas 1944 u ndërtuan me shpejtësi Godina Banimi, shkolla e lokale. Të gjitha do të ishin në shërbim të të ardhurve rishtas, që ishin punësuar në miniera, sharra e industri ushqimore. Status i zyrtar i qytetit i u dha Librashtit vetëm në 1960. Ekonomia e tij psoi një goditje të rëndë me mbylljen e minierave dhe fabrikave pas viteve 90. Tani qyteti i ribanuar me të ardhur nga fshatrat përreth ka afër 5000 banor. E kurudha na shoqëron thuaj se kudo në udhëtimin ton për gjatë shkumbinit. Tuneli Mirakës ka qenë ndër më të rëndësishmit e kurudhës Elbasan-Gurikuq. Një erë e fortë e thellon edhe më zbrazëtin e ti. Ura e Kamarës. Kjo na shfaqet si silueta e një zonje plak në mes të lumit. Mbahet në këmbë me një vendosmëri që ja ul 300 e ca vitet që mbart mbi shpinë.
Para se ajo të ndërtohej, këtej ka kaluar një nga arterjet më të rëndësishme të botës antike, rruga e Egnatia, u ndërtua në vitin 146 para Krishtit, nga Gaj Egnati, prokonsul Romak i Macedonisë, nga i cili mori edhe emrin. Ajo ishte vazhdimi i këndej detit e Via Apjes, që lidhte Romën me Brindisin. Sipas Polibit, ajo niste në Apollonin e sotme, dhe lidhej me një rrugë drejt Veriut me Tursin Antik. Nga Apollonia, Via Egnatia arrinte në Klodiana, Peqini i sotëm, më pas në Skampin, Elbasani i sotëm, dhe më tej, gjithnjë përgjat luginës së Shkumbinit, vazhdonte në krahinën malore të Polisit, ku quhej edhe rruga e Kandavis. Traseja e Kaldrëmt vazhdonte më tej përgjat fshatrave të sotëm, Dardh, Qukës, Golik, Selc, dhe dilte në afërsi të Pogradecit, për të vazhduar më tej në Maqedoni e deri në Konstantinopoj. Pikërisht në afërsi të këtij vendi, më 6 janar 1944, Enver Hoxha dhe një grup i vogël udhëheqësish të luftës ja dolën që t'i shpëtonin darës vdekjeprurse që kishin ngritur gjermanët dhe bashkëpunëtorët e tyre shqiptar. Kjo ndodhi vetëm pasi brigada e parë e Mehmet Shehut ka përzeu Shkumbinin. Shkruan Reginald Hibbert, ushtarak anglez në Shqipëri për gjatë luftës së dytë botërore. Ditën që ka qenë 6 janar, u shfaq Enver Hoxha me kolegët e tij të këshillit dhe i njoftoi se ata do të niseshin nga ana jugore e malësisë së Çermenikës në drejtim të Labinotit, duke synuar që të përsërisnin përpjekjet për të çarë drejt jugut përmes Shkumbinit dhe rrugës Elbasanit. Komanda e lartë e luftës nacional çlirimtare ishte fara afër rrezikut të shuhej. Përballë Labinotit fush, këtej në anë të Shkumbinit, lartësohet një hon i lartë që vendesit e quajnë Mali i Vashës. Legjenda thotë se mali quhet kështu nga që një çoban i ri u detyrua të kalojë një provë të rëndë dashurie. Të mbante mbi shpinë, nga buza e lumit e deri në majë të malit, vajzën që donte të merrte për nuse. Prova përfundoi keq. Djaloshit i plasi zemra nga gulqimi absurd. Nuk e di pse mali quhet i Vashës dhe jo i djalit, i cili rrah error për dashurinë. Labinoti fshat është një lloj periferie e Elbasanit. Vendi ku është vendosur është në fakt prodhim i lumit. Gjithçka, edhe të mirat edhe të këqijat, i kanë ardhur këtij vendi nga Shkumbini. Shumë kujtime i lidhin njerëzit e këtij bregu me lumin. Për mua mund të ketë 60-70%. Ndryshim me kohën, që kam qenë 2-13 vjeç. Veja me dele ishte bari, edhe kështu që të lashën Shkumi. Ishte i pasën, i bukur. Shkumini ka qenë pru, natyra vetë dhe tijë. Ka bë, që në vitë shi shumë, edhe të i bera shi, të gërëj, dullën gurët. Shkumini, shumë i madhë. Po ka pas edhe pëmë. Ajo gryrë, pasaj, pasroj, kalon zhavargjit. Ai ka edhe, është i dobishëm, po është edhe i keqë.
se vjen nga myti tokat. Tashti ka shumë maturina dhe kultura njerëzore për mu është shumë mrapa. Se nuk merret maturina e ta hudhsh në lumë. Fjala shkumbi në Elbasan është ndoshta ndër 3-4 më të përdorshmet. Nuk ka Elbasanës që të mos kthej kokën sa po përmendet emri i tij. Nuk është thjesht nostalgjia e fëmijërisë. Lumi për qytetin është një ndër pikat më të rëndësishme të referencës. Është pjesë e trupit të vetë qytetit, të shpirtit të tij. Mbi qytetin romake ndan rrugës Egnatia, Sultan Mehmeti II, me gurët e lumit, ndërtoi më 1466 Elbasanin mesjetar, qytetin nga ku do të marshonte fitimtar mbi krejt arbërin, tashmë të dërmuar. Në një shtëpi të vjetër të shëndruar në muze, historiani vendas Kreshnik Bejlegu na rrëfen lidhjet e forta të qytetit me lumin. Lumi i Shkuminit me kanalet që kishte, arrinte fjalë të lartë të gjithë dyert e Elbasanëve të vjetër. Në të gjithë shtëpitë elbasanëse do gjeje kanalet me kaldrem që shërbente për të vaditur gjithë kopshtet tona siç e thoshim në atë kohë. Ne kemi përdor peshkun në mas. Të gjithë e dinë me fjalë që është peshku i Shkuminit, sa i shishë mas. Kanë qenë shumë familje të cilët shkonin dhe gjunin dhe vetë peshk. Shkumimi i Jemen është veni ndarës që ndanë në Toskërishtin dhe Gegërishtet. Si të revë, këtu janë përplasë të dyja kulturat. Në veshje, në muzikë, do gjesh element si të njërës kra dhe të krau tjetër. Shkuminin që kur kam qenë i vogull, po thuj se kur kam marru 8-veçaren dhe deri tani edhe pak kohë duhet të dalë pension, unë frekuentoj këtë xhami fjallë dhe unë relaksohëm atje. Që nga lagjet e sipërme të qytetit, zbret proj Zaranikës, një degë e Shkumbinit. Kjo vi ujë që tani në verë duket si e padëmshme dhe e ndrojtur, në dimëra në pranver, shëndrohet në një përbindësh zullumqar, që përlan çdo gjë që gjen përpara. Ka qenë jetë e motë, një nga telashet e mëdha të qytetit të arsimit. Kjo rënoj kolosale, ndodhet vetëm pak metra larkë Shkumbinit. Është ajo që ka mbetur nga i që u propagandua me bujë si qlirimi i dytë i Shqipërisë. Ky ishte kombinati metalurgjik i Elbasanit. Guri i parë në ndërtimin e tij u vendos në 1975, pasi më parë qeveria shqiptare ishte marrë vesh me kinezët për një investim prej 5 miliard dollarësh, një shifër e padëgjuar për Shqipërinë atëhershme. Me rëndësi të jashtëzakonshme, do të ketë për tërë ekonominë, është ndërtimi për të parë në heri metalurgjisë zezë. Kombinati metalurgjik, që do të ngrihet në Elbasan, është një vepër gjigante, e cila do të fuqizojë pavarësinë dhe vetë veprimin e ekonomisë sonë. Do të sigurojë në vend lëndën e parë domosdoshme për zhvillimin e industrisë mekanike dhe për kalimin e të ardhshmen në atë të prodhimit të makinave. Do të forcoj shumë bazën materiale të ndërtimeve. Brenda pak viteve, kinezë shqiptarë ndërtuan 129 fabrika dhe uzina, që përfshinin 520 godina, ushtruan 47 kilometra e kurudh dhe 22 kilometra rrugë. Në kulmin e tymnajës së tij, ky gjigant në anë të Shkumbinit kishte 12.000 punëtorë.
Tani, rënojet e ti janë një plagë e madhe e pashëruar në natyrën dhe në mendjet e shqiptarve. Të gjitha arvatjet për ta zbutur disi këtë katastrofë të rënd ekologjike kanë rezultuar thellësisht të pamjaftueshme, ndërsa rënojet e marrëzisë së madhështisë vazhdojnë e nxirrosen dhe të nxirrosin çdo ditë më tepër. Papri është një ndër ata fshatra të mëdhenj të Luginës së Shkumbinit që kombinonin dikur rrugën automobilistike, Hekurudhën dhe rrjedhën e lumit. Tani, ndonë se me shina të heshtura, vazhdon të jetë një qendër e rëndësishme e zonës mes Elbasanit dhe Peqinit. Tre ura njëkohësisht janë dëshmi e zhvillimeve të vrullshme e të shpeshta që kanë njohur këto anë. Krejt përballë cerikut, na bën përshtypje një emër, ura e zez. Në fakt, nuk shohim as edhe një urë që t'jetë e zez. Na shpjegojnë se kësaj ure mbi Shkumbin i ka mbetur emri i vjetër që kurse ishte një konstruksion metalik i kohës së pushtimit italian, lyer me bitum për të mos u ndryshkur. Një banor i këtyre anëve, mësuesi i vjetër Ismail Bahja, në rëfen se çdo të thot Shkumbini për banorët e këtyre fshatrave. Për zonën e Paprit, përfshi këto rreth 10 fshatra, lumi i Shkumbinit ka pas karakter jetik. Për mikroambientin edhe klimën që ka qenë mjaft e favorshme, për dekoracionin e drurve që përfshishin në të dy anë lumin Shkumbin, në vitet 80 e deri në vitet e sotme që u vendos memoriumi i mbrojtjes pyjeve të gjallesave të lumit Shkumbin edhe të gjotis që po marrin frymarrje pak nga pak dhe po rihabilitohen vlerat e kësaj bukurie të madhe. Unë maj mend që Shkumbini ka qenë vend plazhi për ne, edhe ne aty kaloshim gjithë fëmijërinë tonë tre mujore në ujeve të verës, ndërsa sot ai është shumë pis sepse gjithë ujrat e zezat qytetit Elbasanit derdhen Shkumbi. Po edhe ato të fshatrave për rreth. Sot Shkumbini ka marrë karakterin e një lumit rrethskosur, që për nga vlerat estetike edhe nga vlerat e bukurisë naturale që i ka dhuruar natyra, nuk shkon fare, por krijon një paradoks që nuk dim se si vetë komunitetet do ta zgjidhin, më shpresi nga shteti, sepse tregojnë emancipimin, kulturën, vlerat e tyre. Peqini është i rrethuar me urat të Shkumbinit, të vjetra e të reja. Qikurse Romakët e Gaj Ignatit vendosën të ndërtonin këtu stacionin me emrin Klodiana, qyteti i përket lumit dhe lumi qytetit. Është një lloj lidhjeje nga ato që nuk i diskuton më askush. Një nga simbolet e qytetit, Kalaja, shtrihet vetëm 100 metra larg Shkumbinit. Kjo ngrehin, e ndërtuar në shekullin e 15, pat marë një rëndësi të dorës së parë në shekullin e 18, kur Bushatlind e Shkodrës dhe Kurt Pasha i Beratit u përgjakën keqas për të shtënë në dorë doganën e Durrësit. Në qendër të qytetit, lartësohet minareja edhe Sahat Kula. Të dyja janë ndërtuar në 1821, kohë gjatë së cilës qyteti i vogël në prek të lumit njohu një lloj qetësie relative. Është ditë pazari dhe brigjet e Shkumbinit përmbyten furishëm. Këtë herë nuk është lumi, por se njerëzia shumë ngjyrshe.
Rogozhin, qytet e njohur për komunitetin e konsiderueshëm Çam, Shkombini vendos të kthehet edhe një herë, përfundimisht drejt Perëndimit, drejt detit. Në të dalë të Rogozhinës, një gjysëm ur ka mbetur si kujtim i rrugës së vjetër nacionale, që të çonte drejt jugut të Shqipërisë. Ka nisur të ndihet era e detit. Nga të dy krahët e Luginës, në Bashtov dhe Qermë Shkumbin, lumi duket tashmë i lodhur dhe i nënshtruar. Duket sikur mezi pret, ti dorëzohet thellësive të lumnueshme të Adriatikut. Kalaja e Bashtovës ndodhet vetëm pak metra larg shtratit Shkumbinit. Ujrat e tij jo pak rrall e përmbysin grehinën e vjetër. Ky kuadrat i gurt ka përmasa 60 me 90 metra. Për fat, me gjithë vërshimet e lumit, ka mbetur ende në këmb dëshmije epokës veneciane. E ndërtuar në shekullin e 15, kalaja shërbente si vend qendrim i një garnizoni që ruante doganën dhe portin e dikurshëm të Shkumbinit, nga ku niseshin për në Venedik, anijet e mbushura me grurin e arbrisë. Vetëm camën në Perëndim, hasim një skenë si në kohët e motmotit. Kafshët dhe lumi bashkëtojnë në një qetësi të patrazuar. Dalsin që ja imponon fusha, ujrat e Shkumbinit, përqafojnë ato të Adriatikut. Këtu një Rogozhinas, Ylli Thartori, ka ndërtuar një kasolle peshkatarësh. Duket njeriu më i lumtur i botës, teksa ulë ngre rrjetën
me vendin ku bëhen bashk deti dhe lumi. Teksa qielli mbi Adriatik nis të përflaket, e kuptojmë se këtij udhëtimi tashmë i ka ardhur fundi. Një lloj si rrugëtimi të gjatë e të mundimshëm të shkumbinit që nga shkrepat e mokrës.